Janë në një lidhje? Dea dhe Kristi shfaqen të përqafuar para kamerave. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Dy ish banorët e Big Brother VIP 2, D.E.A. Ms. Hell dhe Krist Aliaj, vjojnë të jenë në qendër të vëmendjes. Shpesh her fansat kanë aluduar se mes tyre ka më shumë se sa miqësi. Edhe pse këto aludime janë kundërshtuar nga dyshja, duket se një video e publikuar në rrjetet sociale ka shtuar dyshimet. Dea dhe Kristi janë shfaqur të përqafuar publikisht në finale e She Is On Top. Mbetet për t'u parë se çfarë do të ndodhë me dyshen.